Nëse ndodhë që ju ta merë një nëmë për medaljeve në këto lojnat olimpike për tëj, në korek në Hollandë, se dhja të kujtohet kërë fitu në Bayern i kupen, Gjerdan Shaqi e durë në flamurën shqiptare, dhe ajo u folë ma shumë se sa që ne këshim ujtë me japë miliona reklama. A ka bo plan nej trik të tjilë edhe Albana? Une di që flamurën e Shqipërisë, shqiptarëve, që tjirë une ata kam pas me veti. Edhe Kosovës duesh. Edhe Kosovës, edhe Kosovës, normal. Në është ta nuk të pëlqen, po është simbol që ka lëzën kusha. Po, normal. Veç, une ma shumë një flamurën e Shqipëni si temin, se Kosovës, që normal se flamurën e Shqipërisë është i kej shqiptarëve, e i Kosovës të veç i Kosovak. Veç, të duhet me mund të marë i marë. Në është ta ka ndiku dhe fakt që emni në ki Albana. Po, Albana, veç. I përshinë emnin, nuk e ki asë Kosovë, asë Podeva, asë Prishtinë emnin. Jo, veç emnin që i shkrujnë në shpinë, bi emnin që i shkrujnë, unë e kam qepë me pas Albana e Jo Arifi. Jo Arifi. Dhe të thëtë ty gjithmon të shkrujnë emnin, jo në bi emnin, a? Ma shkrujnë bi emnin, veç unë e kam qepë gjithë i thëmë në ma shkru emnin, veç ata ta me i thëmë, jo se krejti ka, veç. Dhe të thëtë burë është që e shqiptare? Po. Edhe ki qef me, qka du t'i thush gjithë kësa e një shqiptare që son të ashtu të ndjek? Unë e veç, nuk e di qa me tham veç që mburëm që jam shqiptare e... Një përësi për trit, me u marrë me sport, me u marrë me mësime... Me bo qka dënë, vete jo mus mu nalë kur, kur mus mu nalë. Dhe tëtë me pas se cili me pas identitetin e vetë? Kur e ki andrën tane, edhe me thëndi kur që nështë është palidhja, në senvis... Kërësoja me që andrën për para. Kështu duhet më kohën edhe të njerët, kështu thot edhe Albana Arifi e cila me ndimin edhe për krajnë e familjes vetë, po dhe qëtetit të Suedis kam rri shumë në sportin, konkretisht në handbolin e Suedis, veç është reprezentu se standarde e ekipit të juniorëve, shumë shpet përësim që tjetë edhe në ekipin e seniorëve, shumë shpet përësim që të nasjel edhe një medalje olimpike me cilin, edhe pëse s'do tjetë e jona, do tjetë e Albanës, po do të mburim me ta, në kësi njerëz në vynë në të ardhmen shumë, këten ambasadort më të mirë të sportit në përgjësi të njohjes së Kosovës. Son të jemi me Albanën, do t'jemi edhe me mësafirët e tjerë, do t'kthejemi pas pak. Unë e falendoj shumë Albanën që gjeti ko më ardhë edhe me marrë pjesë në emisionin tonë. Albanë, vish i pyti jashtë sportit kajtë, a pat në djallë? Në Kosovë, a vish këto? Në Kosovë. Në Kosovë, ka vish, nuk metë, nuk më shkojnë atje. Herët është tja, a? Herët. Herët sportit, herët dojmë. Njëherë dojmë i bo gola kundështarve në handball. Vje koha ku i bojmë gola dhe vjerrave, vjerrive. Falim dhe shumë. Falim dhe shumë. Ishte me ne Albana Arifi, këthejemi pas pak me mësafirë të tjerë.